Ishte ky Ermal Fizulloa në 5 datat më të rëndësishme të jetës së Tinder, ka që ne vazhdojmë tutje me rubrikën e vërtet e pa vërtet. Kush nga këngëtarët tona do martohet? E cili artist shqiptar po sjell bashkëpunim me një artist ndërkombëtar? I ndjekim bashkë në vjem. Jola Morina me dasmë në Shqipëri. Ky informacion është plotësisht i vërtet. 2020-a duket se do jetë vit i Fjolla Morinës për median roz. Këngëtarja shumë shpejt do krijojë lajm, kësaj radhe për jetën private. Burime të sigurta të prive pranë këngëtarës kanë precizuar se ajo do të martohet këtë vit me partnerin biznesmenin Fisnik Syla nëse rifiton lirinë. Mësohet se çifti planifikon që dasmën ta zhvillojë në Shqipëri dhe aktualisht këngëtarja është në shqyrtim e sipër të detajeve të eventit, nga fustani i bardh tek dekori i ambientit, e madje ka nisur t'i ftojë edhe musafirët. Fjolla nuk ndalon se na befasuari dhe ky rast duket të jetë i radhës. DJ Regard në duet me Taiga? Edhe ky informacion është tërësisht i vërtetë. Dardan Aliu, i njohur me novkën artistike si DJ Regard, po vazhdon suksesshëm gjitjen e tij në karrierë. Pas pushtimit të top listave në botë, miliona dëgjimeve të ripërpunimeve të tij, shumë shpejt do të jetë gati një super bashkëpunim. Burimet e emisionit ton kanë zbuluar se mes menaxhmenteve është finalizuar marrëveshja për një këngë të përbashkët me yllin botror, Taiga. Kënga e DJ Regard dhe Taigës do të ketë edhe videoklip, i cili do xhirohet në muajt e ardhshëm. Stresi shtyn albumin? Ky informacion nuk është i vërtet. Reperi Stresi tashë një kohë ka paralajmëruar albumin e tij të ri. Fakti s'u treguaj heshtur këto javë ngjalli dyshimet për një shtyrje të punëve. Megjithatë, gjithçka mbetet sipas planifikimit. Brenda këtij muaji reperi publikon këngën e cila do të jetë para e albumit. Projekti është në bashkëpunim me Melisën, një emër i ri që ka marrë besimin e Stresit si prurje fuqishme në industrinë muzikore shqiptare.